Edhe kur kemi ardhur këtu në Angli, pas një viti, unë rashta të zane, edhe atë fëmi unë vajta për ta lindur 9 muajshe në spital, edhe aty doktorat mua më lajmëruan që fëmia nuk ronë. Do me thënë unë e umba fëmin 2 orë para së ta lindja. Qupën e kam patë qupë edhe ka qënë fëmija i parë. Dhe kjo ka qenë tronditje madhe për ju të dy, fëmija i parë, fëmi shumë pritur pa diskutim. Ilia, si e ke parë ti Lorenën në atë periudhë, kohë, për pos faktit që duhet pa tjetër të mblitnit vetën të dy, ajo duhet këtë qenë akoma dhe më shumë e tronditur që pati atë lajmë. Sigurisht, për të dy ka qenë një lajmë të tronditës, nuk mund të shprehet me fjalë, por njeri u gjithmonë është i krijuar në të tillë mënyrë që i përballon të gjitha. Të gjitha, e gjën, i del fuqia, e gjën fuqin dhe i përballon të gjitha. Thjesht duhet qetësi dhe duhet të jesh support, duhet të, si quhet, ta mbështetësh njeriu tënd. Ta suportosh. Ai që është më i dobët duhet mbështetur. Duhet mbështetur sepse ndryshe nuk bën ndryshe.